Σαλή εφεντή. Ζωτρότε μουα μοχέισ μάλιν ε Αλμπέρτ Βερίστε φίλμι κονσέρτ ν βίδιν τριθεγιάστ. Εμπάν μόντα τ' πλάχουν και ντζίτε τύμ γα μπράβα δε τσόντε τσιγγίεν ε δέτ πορ τ' πρίσ κονσέρτιν. Α εμπάν μόντ Σαλή εφεντή. Ε σιγιού και τ' κέμι σε κουητόιμ δε Αλμπέρτιν ε σχέπ. I bërë synet politik. Ska më dasht me të thënë këte, po le të mësojnë shqiptarë dhe bota. Se ata që të bërë synet politik, ata të hoqen dhe forcën e fundit të burit ty. Ndaj dhe çfarë do që të thuash, je krejtësisht bosh. Pranaj dhe, ajo që paraqitet i këtu, ajo ishte mjerim. Ajo ishte mjerim, sa që gjatë gjithë kohës, edhe Caci Besnik me ekspozitën tënde. Edhe Caci Besnik, tani i nderuar zotëri, mendoj se, në logarend dhe në logarend koprolalike tuajnë faktikisht u të regove shqiptarve se kartolina që u tonë për vitri është kartolina e mjerimit, është kartolina e mashtrimit, nërsa bugjeti që paraqite ka vdekur paset linë, pa dëshmia me sakt është ekspozea që i bërë sot ati. Po, fjallën e gazë, po urdo. Sali efendirë. Unë nuk e dija që e marrë me synet, e dija që e marrë me zemrën. Kjo ishte një surprizë për mua, po ndoshta e mbanë mund kur të kam bërë synet para se të menin blok. E fëndim, unë thash synet politikë, se për atë tjetërin, dihet. Atere,